Mirëmbrëma të nderuar shikues. Saga Historia e Presidentit mori fund. Sot kemi një president, zotin Bajram Begaj, i cili në fakt ishte emër i panjohur deri në momentin që zoti Rama e prezantoi. Është një person i cili nuk ka një të kaluar publike të njohur, pra nuk është i njohur për publikun, përveç sferës së ngushtë të tij ushtarake. Dhe është një person i cili vjen nga miksia ushtarake, pra një sferë e cila pak ka lidhje me politikën, për më të thënë as pak, dhe karriera e zotit Begaj është një karrierë e cila është, le të themi, pak outsider në ushtri dhe outsider në politikë. Pra është një personazh i cili është i katapultuar aty. Ndërkohë, gjatë kësaj fushate, neve kemi pasur një munges të politikës shqiptare në këtë pikë. Pra, kemi pasur mungesën e Partisë Demokratike, e cila për hatër të sherrëve të saj të brendshme, ku tre grupime të shtypo ka cafytën me njëri tjetërin, dhe asë një pregrupime nuk është në gjendje të bëjë 20 deputet, nuk paraqitën kandidaturë, duke e lënë në dorë zotit Rama. Ndërkohë, outsiderët e tjerë, njerëz të jetës publike, të cilët ose i vetafruan, ose i ofruan, le të themi, organizatat të ndryshme politike, si që ka qenë për shëmbull Vatra, ose publiku në përmjet të rrjeteve sociale, nuk u morën parasysh. Unë kam këtu për të folur sot rreth kësaj teme, një ndër personazhet kryesor të, le të themi, të politikës të afruar nga publiku. Por, duke qenë se është një personazh i cili është dhe historiane, do flasim pak edhe për Butrintin, pasaj që e ka marrë një fondacion për të kaluar në Butrintin më të euro për historinë e tia, të cilët ne e dim shumë pak se vemi e shofim Butrintin ose a bukur, koka e Deas, në faktë e është koka e Apollonit, trupi Filanit, këmët e Filanit, por amfiteatri i Sicilion, por neve nuk dim asgjë më tepër rreth kësaj, nuk dim për mënyrën se si u zbulua Butrinti, kujt i takon Butrinti, sepse të gjithëve ju takon vetëm shqiptarëve si ju takon, si po del deri tashmë. Un kam të ftuar këtu historianin zonjën Elena Hocaqi. Elena, mirëmbrëma, mirëserdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Kënaqësi si gjithmonë që të kam në studio. Elena, si u duk procesi presidentit? Shiko, herë para në jetën time që i ndjek të gjithë procedurat, të gjithë deklaratat, të gjithë çka që ndodhi. Ti nuk e marr kurrë me politikë. Absolutisht. Kam parë asnjëherë të prononcoj bile, nuk e unë nuk e di ai e majta e djathtë. Absolutisht, sepse un jam një tip që edhe pse jam profesore që merr me qeverisjen, me drejtën kushtetuese, pra u merrem tërë ditën me politikë, me mënyrë si qeveriset. Nuk e kam aplikuar atë. Do të thënë ne merremi vetëm me mësu politikanë të rinj, brezat e rinj, por ne që jemi profesor nuk afrohemi politik për shkak të retorikës ashpër politike, për shkak të politikës si pazar, që është themeli i të bërit politik në Shqipëri, dhe që këto janë kundërshtim me parimet shkencore që u mësojmë dhe studentëve. Kështu që nuk jemi nuk intelektualët apo stafet akademike i rrinë larg politikës. Mi po ka qenë një kërkesë e publikut përgjithësi dhe një minutë do vite juve. Po. Lutem të flasim një herë për procesin. Po. Edhe e kam ndjekur procesin shumë. Po, më duket një çik si anabola si proces. Procesi ishte antidemokratik, pra donte të paraqitesh një proces demokratik, por në fund fare të gjitha ato u bën kryq me një të rënd lapsit dhe me një vendimarrje me dyert mbyllura, pa marr parasysh se çfarë donte populli, pa marr parasysh asnjë opsion të opozitës, por më e rëndësishme u mendoi në këtë proces. Po, opozitës i ka njëri fajse. Po, mund të thoshte një emër. Emër nuk tha. Do të thonë, unë nuk isha, shiko. Edhe mos ta firmosi 20. Elena, mund të dilte Ali Bey të thoshte, di si është puna? Nuk kemi 20 firma. Po vëni X-in, Y-lon. Gjeni një nga këto dhe kaq. Gjeni një nga këto emra, edhe të ishin emrat pastër, emrat pastër dhe pa përfshirë politikë. Sa dhe Alini do të ishte gabim i opozitës, nëse do të kishin dhënë 2-3 figura të fuqishme publike, që i do dhe populli, ore këto nuk e kuptojnë, po deshi populli do zoti. Politikanët shqiptar nuk e kuptojnë këtë gjë. Është fryma që i thon nga një herë që të përmbush fryma. Absolutisht. Zëri popullit është zëri i Zotit, po deshi popullit do Zoti, pra i ke të gjitha në rregull. Këta nuk e kuptojnë se këto nuk e konsiderojnë popullin në Shqipëri. 32 vjet ne nuk kemi bërë një shtet popullit, ne kemi bërë një shtet politikanëve.
dhe u pa dhe në çështjen e zgjedhjes së presidentit. Këto donin të marrin popullin jashtë komplet lojës ose ta përdornin, pra e tallën në një farë mënyrë politikën të gjithë, tallën shoqërinë civile, tallën dhe votimin e popullit që e çon dhe email publik që gjasmë se do të merri mendimin, pra një proces komplet, një tallje publike masive. Dhe në fund fare dalin dhe nxjerrin. Procesi i zgjedhjes presidentit, nxjerrin dikë që se njësë. Eleni, është një proces i vjetruar kjo që kemi? Kjo është një proces tipik komunist. Mua me keqardhje të them në zemër, më ktheu në vitin 91-92. Dhe një proces që e ktheu Shqipërinë 30 vjet mbrapa. Një proces që i doj gjitarëve në Shqipërisë në 20 vjetët e ardhshme. Një proces që ja vuri kryqin komplet antarësimit Shqipërisë be. Do ta themi dhe ka shumë gjëra për të thënë. Dhe sinqerisht një proces trishtush për të ardhen. Është pesimist. Është pesimist se nuk kemi demokraci dhe nuk të pranon njërin bëhet ty pa demokraci. Duhet kesh parasysh një gjë. Sot konsiderohet për Shqipërinë siguria kombëtare, domethënë rreziku më i madh për sigurinë kombëtare të Shqipërisë nuk sigurohet që skemi nuk diskutohet që skemi ushtri. Jo, diskutohet që nuk kemi demokraci. Korrupsioni dhe papunësia. Këto janë që e vënë popullin shqiptar para zhdukjes. Dhe në moment që ti nuk ke demokraci në Shqipëri, atëherë nuk kemi duke folur për asgjë tjetër. Dhe në këtë proces populli u injorua. Më demokratik në Shqipëri është populli, i cili kërkon të dëgjohet, dhe rrjetet sociale janë një opinion publik. Është injoruar edhe më përpara populli. Jo, i injoruar ka qenë. Gjithmonë. Populli përpiqet, por është totalisht i injoruar, sepse çka ka ndodhur Dritan? Unë jam profesore qeverisë këtu 15 vjet. Ka dy biznese Dritan. Është një biznes që është privat dhe një biznes publik. Nga biznesi privat ti jep 50% të ardhurat të tua për të marrë biznesin publik që shteti dhe pushteti. Ti jep të ardhurat, ti duhet zgjedhësh përfaqësuesit që do të administrojnë të ardhurat e tua, dhe ti je që do kërkosh llogari që për presidentin, për kryeministin, për deputetët, sepse ato janë paratë tua. Çka ka ndodhur? Ka ndodhur një fenomen i jashtëzakonshëm në Shqipëri. Ti mbledh të ardhurat, po ti nuk e punë administrimin e të ardhurave. Jam unë, pra i morë shtetin dhe pushtetin shqiptar. Në shtëpi, gruaja do pyet ku i çove lekët, do thotë. Ndërsa shtetit jo, ne nuk e pyetim ku i çove. Pse se ne nuk kemi atë. Ose kanë asgjë. Atëherë duke qenë biznesi publik, ka qenë rëndësishëm. Pjesë e jetës së çdo individi, çdo shtetas shqiptar ka të drejtë të prekupohet për zgjedhjen e deputetëve të tij, të presidentit, të kryeministrit. Dhe fakti që këto kanë kaq vite që injorojnë popullin shqiptar është, si të them, leshkele kushtetutës. Leshkele se kushtetuta në themel të saj ka sovranitetin e popullit, se çdo pushtet rrjedh nga populli. Dhe hiqen në kushtetutës që presidenti duhet të marrë unitetin e popullit. Për kaq kohë sa ti nuk do të dish fare se çfarë mendon populli për presidentin e tij në të ardhmen, hiqe. Thuaj presidenti i përket partisë apo kryeministrit apo kryetari i partisë që ka fituar zgjedhjet. Dhe presidenti është i atij. Ta gëzoj presidentin, ai dhe ne të tjerët e dim që s'kemi as president, as kryeministër, as deputet, as qeveri dhe zgjedhim të rrim apo zgjedhim të ikim. Pra, këto janë dy opsionet. Kjo është. Mirë, shiko, e vërteta është që këtë herën e fundit u bë një çik problematike kjo punë. Ndoshta duke se i ka tërë pushtetet pasaj, prandaj. Të gjitha. S'ka ndodhur asnjëherë në 32 vjet që një parti të ketë kaq shumë pushtet, as në kohën e Berishës. Po e kisha në 2013, e kisha Berisha, të gjitha e kisha Berisha. Jo, bashkit janë të gjitha për të PS, sepse nuk mori pjesë zgjedhje asnjë. Janë, është absolut pushteti i gjithë. S'ka ndodhur. Okej, jam dakord. Mund jetë për fajin e opozitës. Jam shumë dakord, se opozita ka faj. Ka faj në opozita, absolutisht. Por që është kështu situata është. Dhe në këtë situatë, ti ku e di që opozitën e ke cop cop. Ti duhet të ishe mbështetë e popullit. Ti s'u bë se bëre këtë. Prap me arrogancën punove dikë që se një fare populli. Shumë mirë. Pasojë do të kenë zgjedhje 2025-s. Ka një diçka. Këtë rradh ra shumë në sy kjo mënyra se si u zgjodh presidenti. Ndoshta për faktin sepse u la për minutat e fundit. Ndoshta për faktin sepse njerëzit duke u neveritur nga politika kërkojnë gjithmonë një outsider. Po. Diku e morën se politikës, po sepse janë neveritur vërtet. Ju morën juve, Dritan Demirajin. Po. Edhe së tjerë personazhe, po, Tritan Kalon. Publikët cilët i afruan në rrjet. Po, pra po. Dhe këto kanë qenë afrime të publikut. Pajtë atë profesorin, pajtim, neqë, s'pon këtoni. Po, kanë qenë disa figura. Ishin disa që ato figura. Mendojnë, njerëzit mendojnë, dhe kjo është mendim që duhet konsideruar, se fundi pushtet ishi tyre. Edhe unë përbëdhëtim me afrova, po, dy emra. Po, pra. Mund të afroja 100, se ka publikut. Por, ne do të shkojmë mendimin masiv të publikut, po, pra, për kështë, se kjo ka shumë të si. Publikut ka ka qenë një ndër popshët që unë mora më shumë like. Mund të shoha edhe emrat të tjerë, sa aty fillon popshët futet dhe filam. Po, sigurisht. Nuk mund të futesh 100. Dy fut,
të tjerët janë dikush të tjerët i ka afruar dikush të tjerë, dikush tjetër. Por e kisha lavin këtë radhë ra një çik në sy kjo. Sho. Puna e zgjedhjes së presidentit për tre faktorë. Mendoj që kryesori ishte lodhja nga politika e njerëzve. Nga figurat e njohura. Dhe këto vazhdojnë lodhën dhe më shumë. Nga figurat e njohura. E dyta pasaj që janë pak të parëndësishme, propozimin në sekondat e fundit dhe pasaj që jemi dhe opozitën e cila ishte shkatruar në vetë vetë dhe nuk po kishtë në një nuk afronte. Ishte një opozitë e trëmbur e cila më tepër e shfrytëzoi për brënda këtë zënkën e saj se sa për të prodhuar një rezultat. Ju me ndoni që ky është fundi këti procesi, duhet të vim të një procesi rizë zgjedhjeje. Pa tjetër, shiko, ne mendojmë se do të zgjedhë presidentin nga populli. Shiko. Kjo letjet, kjo do të kyshte zgjedhja fundit e presidentit, ka që turpshme e historisë Shqipërisë. Ne duhet bëjmë zgjedhjen presidentin nga populli. Jo, kemi dhe më turpshme, ku u blenë 6 vota. E dhe e turpshme, të tëra të turpshme, ka që. Deri tani, 32 vjetë pazarë. Përveç zgjedhjes Alfred Mojshiu, që ishte një konsensus. Konsensus, edhe pse e morën Alfredin, se ishte jashtë politikës, që nuk mendonin që të dyja palët që do e kishin... Në fakt, do li presidenti vërinë. Shumë, po që është jashtë që kjo do të marri fundë. Nëse nuk merë fund, do vazhde tranzicion në Shqipëri. Do të marri fundë, sepse duke qënë se presidenti ma unitetin komtar, pa tjetër do të japin popullit presidenti. Tani, ti dhe parlamentin e ke, qeverin e ke, qitë shka ti e ke. Plëri më popet shfry dhe aji ato ndjenjën e vetë, të pak të ndjetë që aji ka një përgjësi, të ndjetë që aji ka një pushtet. Këta e hu që fare popet gjitha më. Unë mendoj që demokracia në një farë mënyre, në më thënë, qofse në diktaturë t'i vënë brirët të tjerët në demokraci vë vetë. Për të më thënë, në një farë për njëse nga e që thua, le e popullin të shfry. Një mënyrë shfryrje është e lea presidentë, se s'ka gjënë dorë. S'ka gjënë dorë, a i fundi presidentë dhe ka si një objekt. Një fjallë dorë. E disi e ka, se për shumë shpesht është në që ne e dumë për dignitet komtarë presidentit. Pra që ne që jemi për shumë diasporës e jashtë, të shikëm të figura presidentit një individ që mos të avit turë për Shqiprinë. Pra ndje edhe turpruar nga politika shqiptare. Nuk ndje edhe përfajsuar. Përfajsuar jo, po dhe turpruar. Sepse mënyra se si bëjmë politikë ta është e jashtë zakonshme. Kjo procesi do të ishte demokratik për mua, në qoftë se si u afroa shoqëria civile, individ, si që afroi populli mua, si që afroi të gjithë këto që ishin jashtë politikës individ, këtë do të bëndë edhe Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Partia Socialiste 2-3 javë, një muaj para do dilte me kandidatin e vetë, ose ky është kandidati im. Dhe Partia Demokratike dilte me vetin, dhe shoqëria civile dhe populli. Këto kandidat dilin vitin tek ty. Qa platforme kishin, dilin të flistin, qa arsimi kanë? Ore, këtu e ti që është turp nëzirë civin në Shqipëri? është turp, të thonë ti pëmburë është me civin. Kur ti civin dhe unë, ke qitë investimin e jetës, qitë shka pasuria me madhe e jona është shkolla. Shkemi hapur kanal. Po, është shkolla dhe në momentin do më thënë, ti nëzirë civin, këtu është që e turp shme civia. Këtu është e ndjesh nderuar në që se ti civin tënde ke vjedhje, ke korupcion dhe jo shkollë. Pra, nëzire zotri, sepse ka një gjë specifike. Posti presidentit ka dhe disa karakteristika tira, sepse duhet të njojë të drejtën kushtetuse e mirë, duhet njojë shtetin, duhet njojë ligjin, dhe e the dhe fillim të hapjes. Nuk mund tjetë president shto kush në Shqipëri. Dhe politika... politika tha presidentit, do më thënë tjetë normal. Kjo është anormale. Por presidentit të tishtë këllqyri, anormal. Normal janë tërë shqiptarët. Anormalet janë spital psikiatrikë. Kuptuat? Pra imaginuar se sa poshtë e uli. Ka edhe një bashkëlet në Vlorë, kur thot që... E presidentit. Ben një thot, shkon njeri në Vlorë, thot, ore, ku shpital psikiatrik? Ore, ti do drejtorini, tha, se këtu për shpitalin më të tëri, tha. Nejse, kjo është dhe Shqipëria, nga njerë. Kjo është përbatut, në fakt shqiptarët janë njerës normal. Absolutisht. Dhe gjëja është, ne po flasim për një pozicion publik, dhe ai personi që do marrë një pozicion publik do të plotësojë ka ca kushte, ca kritere. Qove ti të thoshin këta që presidenti duhet të ketë këtë kriter. E di çka kritere nxorën këta? Vetëm ti et njëri antikomunist. Po ne që kemi lindur dhe që ishim kalamaj në vitet 90, ne se njohim fare komunizmin dhe kemi kaluar moshën 40 vjeç. Çka kritere janë antikomunist ne? Pra ishin ca kritere që nuk shkonin fare as me moshën që do të ishe presidenti dhe as antikomunist. Këta nxori opozita. Opozita në vënd zirte, disa kritere. Opozita ka koqë është në ditë zezët. Jo, pra opozita duhet në zirte ca kritere për presidentin. Që kritere që presidentit këtë një njoje të kushtetutus, që presidenti
tjetë jurista, këtë marrë shkencë politike, administrim publik, pra të ketë njohuri për shtetin. Orë, nuk është kosto e paguim neve, mos njohen është, do të është i kemë këshiltarët. Për të kesh këshiltarë sa duash, që se ti nuk e një vetë, ja të themë unë të, në çështjet e drejtë kushtetuese që unë japë mësim, kur ne diskutojmë, ne bëjmë disa profesorë që diskutojmë çështjet e caktuara. Për shkakun, vetë procedura e zgjedhjes presidentit është antikushtetuese. Sepse në momentin e verifikimit të presidentit, nuk ka qenë dekreti shkarkimit atij nga ushtria. Ka qenë ende shefi shtabit përgjithshëm të ushtrisë, që me nëntë posaçëm të kushtetutës nuk i lejohet. Dhe është marrë një vendim pa pasur dekretin e presidentit në dosje. Ta çosh gjykatë kushtetuese, zgjedhja e presidentit bëhet totalisht e pavlefshme. Rrëzohet. Pra, këto janë, sepse nuk u duhet këtyre. Historikisht e kemi pasur. Po, këtyre nuk u duhen as juristë, as njerëz të ditur, sepse këto këshue kanë bërë shtetin. E kanë bërë personal. Pra, këtu vendosu, se është kushtetuese, antikushtetuese, s'ka problem fare. Dhe jemi në një nga situatat më të keqe të demokracisë në Shqipëri për prej 32 vjetësh. Për mua është situata e 97-s, 96-s, situata nga pikpamja demokratike, ajo kur bën ato që u përqendruan gjithë pushtetet në duart e pozitës asaj kohe, jemi po në të njëjtën situatë, vetëm se kemi një liri, mirëqenie, diçka më mirë në nga ajo. Jo, janë edhe kuvite hapur edhe. Po, që ti mund të ikësh. Nëse në atë kohë kishe kuvije, do i ke fshehur azi tani merr avionin ikën. Kjo është. Në në faqi, juve vetë, ose për para se duhet ju pyrë diçka tjetër, ka një mënyrë tjetër për propozimin të presidentit në Itali, për shumull, për kryeministër propozohet në përmjet primareve, voton populli. Po. Janë qëndra që i hapin vetë partit, po. Edhe votohet për cilë, me cilin kandidat do prezentohet një parti, ose në Amerikë primar. Shumë interesantë është. Mund të bëhet edhe në Edhe tani mund bëhet, shumë mirë. Ose edhe për presidentin, nëse do zgjidhet nga populli, çdo individ që mbledh një numër caktuar votash, mund të hajë kandidaturën në mënyrë pavarur pas një parti, për çën president, mund të provojë veten e vet, po s'ka asnjë gjë. Ne duhet ta bëjmë një demokrati proces. Se nuk e kemi neve që nëse ti mbledh firma. Po, e kemi. E kemi. E kemi për deputetin. Kështu mund të bëhet për presidentin nëse. Pra, jo për presidentin nuk e kemi. Jo, nuk e kemi presidentin. Presidenti ora e kupton çfarë ndodhu. Këtu e kanë bërë monopol vetëm dorë të individit, më një kryetar i partisë. Ndryshimet kushtetuese të 2008-s, Shqipërinë kanë bërë aktualisht një republikë monokratike, autokratike, autoritare. Ne nuk kemi demokraci, ky sistem demokratik, pse ti nuk zgjedh as deputetët? Se ti zgjidhje ti deputetët, kjo ishte një lirim, se deputetët përfaqësojnë pjesë të suverenitetit të popullit, po ti nuk zgjedh as deputetët. Dhe kjo e ka bërë situatën shumë të rënduar të asaj që populli ndjehet i përjashtuar. Leni, le të themi në rast jot, si ndodhi që juve ju erdhi kjo dëshirë për të qenë kandidatë? Në fakt, unë s'kam pas fare dëshirë, s'kam pas marrë ndonjëherë të pronësuar politikë. Absolutisht. As kam pas fare në plan. Pra, nga mua as për 100 vjetë, unë kam tip fare, do më thënë që jam shumë këshu, që kam qef për pushtete, mendoj se pushtet më të madhë se të dun njerëzit të respektojnë nuk ka. Ky është pushteti më i lartë. Respekti dhe dashuria e tjerëve është e jashtëzakonshme. Por, kur dolën këto që filluan të nxinin këto sondazhe të përjetë, filluan shifsha fytyrën time në të gjitha sondazhet, rrjetet, por ishte një votim masiv, votime që unë nuk e di jam çuditë dhe vet në rrjet. Kur doli kjo që thamë na jep një emra. Dhe unë çudita për këtë dhe unë doja të dilja për të falendëruar publikun, kupton? Mi po, do të dishin që një pjesë e publikut doni që unë të qëndroja deri në fund procesit, sepse thanë që duam të kuptojmë çfarë çalon në Shqipëri. Diaspora, biznesi, tërë këto. Sepse kur afrohen publiku, një figurë si ti, pastër, të shkolluar për një pozicion të tillë dhe politika e refuzon, atëherë këtu problemi është politik. Dhe unë kam ndonjur deri në fund vetë procesit, nuk jam bërë shumë aktive kohët e fundit, po kam ndonjur vetëm për të treguar çfarë ndodh në Shqipëri. Dhe realisht publiku e mori vetë çfarë ndodh në Shqipëri. Në Shqipëri nuk ka rëndësi se ti je i shkolluar, se je i zoti, se je i zgjuar, se do populli, se ti mund të bësh për vendin tënd, se je i pastër, nuk ka fare rëndësi kjo. Edhe se mund të doj populli. Në Shqipëri ka rëndësi që ti për të arritur në politik, duhet t'jesh pjesë e kulisave politike, duhet t'jesh servil, duhet t'jesh një person i cili duhet rreshtohesh rresht pas partive. Unë jam shumë dakord që ka dhe një disiplinë partiake kur ti merr vendimin, por nuk jam dakord që ta bësh deputetin apo individin sklav, siç e kanë bërë këto. Brenda partisë. Kjo vjen kur ti edhe, në fakt lejon votimin majoritar, në momentin që... Jo, shiko, marrim sistemin e Kosovës, e ke proporcional kombëtar, e lista hapur. Si doli Vjosa Osmani, a doli me votuar në Kosovë? Po, sepse votoj populli. Renditin listë deputetëve bën populli.
Dhe sa ti nuk ta bërë renditjen populli. Tja e peqe me 700 vota, a i doli deputet dhe me 10.000 vota në Tiranë nuk deli deputet, si gudzon, qa autoriteti mund të ketë një individ të shkeli kushtetutës? Kjo shkeli kushtetutës. Barazia e votës është shkelur me kodin elektoral që ne kemi. Sepse ti me 700 vota, nuk mund t'ishtë deputet për balla ti me 10.000 vota. Ty di ishe se të vuri në listë preferenciale. Po mirë, prapë, lista preferenciale është kemi të drejtave njëriut. Një da gjë është, qoftë me listë apo, qoftë me listë mbyllë, po që te ke dira mësë të dëvej në listë, nuk... Por e të paktën, brënda listës, edhe atë që të vej dira mësë, të paktën i rendit popullim. Po mirë. Kjo ka shumë rëndësi. Ti, nuk e ndjeve të nevojshme të shkruaj e një mesaj e dira mësë e thojë, zotëri, unë krasim Unë vetëm lajke marë 5.000. Nuk ju intereson fare popullit, të thash. Unë mund të kemë vota, po të hithësha në publik, qoftë me pësën dhe për dëmbash, mund të kisha unë shumë vota në publik, me një kandidatur të dilin bashkë ato, sinqerisht të themë. Sepse unë kam pas militantë të dyja partive që më përkrajë. Nuk kam pas elektoratin gri që 70% shkon të votoj, se 70% shqiptare nuk votoj vare. Po është dhe kjo pjesa e militantëve që janë pak naqur nga partia tyre. Dhe që duen një figurë që të pak në mbaj shtetin. Dhe në këtë prizëm, fuqia ime publika që shumë e madhe, dhe jo sepse unë kam qënë politike, apo marë pjesë politikë, po ka qënë përshka këtë kontributit tim në qështjet historike, në qështje që kanë bëj me interesin kombëtarë të Shqipërisë, edhe në qështje që unë nuk bëj kompromise. Për shumë, unë nuk bëj kompromise letë në këto gjëra. Dhe mua më lajnë shi shumë të hidhur që kishim në këto ko, tel Ministri i Jashtëm i Greqisë, i cili deklaron që presidenti i ri, pra dyja për para se deli presidenti i Shqipërisë, pas takimit me Ramën, dhe le thotë që presidenti i ri do bëjë marrëveshje me detin, do bëjmë këto, do japim autorizimin e tjere. Mos ishte më presion shumë e rëndë. Më jeshtë shumë e rëndë, më duke. Kjo të regon që në zjedhën presidentit ka dore dhe... Fqinjit grekë. Për shkak që shtis detin. Edhe kjo është, cënon, pavarësin e Shqipërisë, integritetin, sovranitetin, dhe këtë mundësia ka dhenë vetëm Rama Greqisë. Sepse Rama po të këtë personalitetit të timba shpinë tënde, se në shpinë tënde nuk vijun të azjetë presidentin, e zjetë ti. Dhe ne kemi shpinë tënde. Dhe mardhënjit ndërtohen duke respektuar njëri tjetërin, apo ja. Dhe është problemi hapur qështja e detit, sepse Greqia përpishet në gjitha forma dhe mënyrat që të gjejë një klauzol, që të marrë një autorizim për e këtyre, që të hapi problemin e kufirit, jo të zonave ekonomike ekskluzive. Ne kemi një kufi me Greqin, që është kufirin kohën e monizmit. Greqia nuk do atë kufi, do që ta korrigjoj atë kufi me qëllim që ta bëjë në favor të saj dhe të rrisë zonën ekonomike ekskluzive njën. Mi po këta do të bëjnë kujdes, presidenti nuk do të japë një autorizim tjil. Madje presidenti do të ndalim pak tu. As do t'japi autorizim për këtë gjë, pa heq një ligjin e luftës, Greqia. Nuk mund të diskutojmë në çështjen e detit me Greqinë, në qoftë se Greqia vazhdon dhe mbanë ligj lufte me Shqipërinë. Kjo është e papranueshme. Pasi të ketë heq ligjin e luftës, mund të diskutojmë mbi bazën e kufirit të ekzistues, pra për zonat ekonomike ekskluzive. Dhe e treta, në asnjë mënyrë, kushdo të jetë presidenti i Republikës së Shqipërisë, nuk duhet të japi autorizimin për çuarjen e çështjes në Hagë, sepse ne jemi djegur nga Haga, kur ka qenë çështja e Korfusit. Dhe e minave në qështën që kemi pas me Anglinë. Qështja ka qenë favor të Shqipërisë, se to nuk kanë qenë ure ndërkomtar. Në urat e mija teritorial ti e ushtarake dhe shumje, ti nuk mund futesh ushtarakisht me një anje ushtarake po mjeftua mua si shtetë. Pse e futu fshevrazi? Dhe ato futu fshevrazi. Ku e di ti? Unë se di, ti mi duhet mjeftosh mua, unë të ishë mirat nëse i kam, ose nëse i kam të kontrolloj nëse ka, se pas luft e vija, po jo. Këtë qështje përsëri në Hagë. Pra, qështje duhet metet në sovranitetin në Shqipërisë. Shiko, unë në fakt vrej një loj apatia të publiku në këtë drejtim. Me gjithë me thënë të drejten nuk shof edhe ndojnë ngut për të zhjithur qështja kufirit. Jo, nuk kapse të këtë ngut, sepse së shkufiri, zonave ekonomike ekskluzive, këna bërin nga bim shumë të mafë. Kufiri me Greqinë eksiston. Zonë ekonomike ekskluzive është zona nga 6.000 këtej. Që janë zonat që janë paf kufi, 12.000, 24.000, që janë shfrytëzimi ekonomik i detit. Kjo është tjetër gjë. Pra kufiri me Greqinë s'duhet diskutohet fare, është aty ku është dhe s'duhet lëvizi. Dhe... Te më bëhet fjalë për, do më thënë Haga, me sa di unë do vendosi qështjen e... Italia ndë një 20 vjetë që e vendosi? E ishujve, dhe kalën disa klauzolat hapura. Do vendosi qështja e ishujve, që dy ishujve të cilët...
janë problematik dhe do të caktohen në pjesë shelfit kontinental apo jo. Po. Gjithsesi, neve e trajtuam çështjen e presidentit dhe meqense ju ofruam kufive grek, neve diskutojmë edhe pas. Neve do diskutojmë çështjen e Butrintit dhe të pjesës që na bashkon me Greqinë. Tani, Zërën Kocagji, ne edhe do të prekim presidentin, sepse gjithmonë historia është lidhur edhe me aktualitetin. Por, ka pasur një debat për dhënien e Butrintit një fondacioni amerikan. Pa hyrë në hollësira teknike, sepse kjo është shumë e lodhshme për publikun. Po të duke normale që t'i japësh një fondacioni, nga një anë, në disi e mendojnë, më mirë ta ke një fondacion amerikan, se pak nuk do fusin hundët grekët. Se pas një ditë diskutonte një kryetari Omonia së Himarës për Butrintin për qefët vetë. Jo, janë këndej, janë andej, janë. Nga një anë, them që më mirë ta marrin këta amerikanë, se me amerikanë nuk kruhen grekët. Dejtë e neve e kam takatin. Po, si e mendojnë të, është më mirë ta... Shiko, Butrinti është një nga ato qytetet cilat janë të ralla për një storë në sot në botë. Do më thëmë, Butrinti nuk ka, mund të theme, asë Greqia dhe asë Italia qytete. Ta ti nivelli dhe ta saj vjetërsie si që është Butrinti dhe ta cërëndësie që ka Butrinti. Për nga pikpami arkeologike, qyteti më rëndësishëm që ka Shqipëria sot është Butrinti. Ka dhe qytete Shqipëria ka një pasurit jashtëzakonshme arkeologike, por Butrinti përbën atë që quhet maja, nësë të marrim i piramid, a ishë mirë rëndësishmi që ka Shqipëria. Dhe duke qënë se ka një rëndësit jashtëzakonshme, Butrinti duhet për shumë kujdes. Edhe në dhënjen e ti për ta menaxhuar, sigurisht unë e kuptoj që duhet të japin për 10 vjetë që ta administroj një, ajo është pronë e shtetit, se kur pronat arkeologike nuk mund bën pronë private, sepse kjo është në kundërshtim me ligjin tërkomtar, me ligjin e vëndit e tjere, të kjo së bëtë fjalë për administrimi mënyrë private. Me gjitha të unë i friksohen pasandaj shumë gjërave tjera, sepse aty ka edhe gjërat reja arkeologike që mund zbulohen. Kështu që shteti duhet këtë kontrol, po sigurisht, shteti duhet këtë kontrol në absolut aty. Instituti Arkeologjisë, Ministria Kulturës, shteti duhet këtë një kontrol absolut të Butrintit. Dhe sepse kam gjithë debatin që është bërë Butrintin, jo është Butrinti i qytet grek, apo është qytet romak, është një debat që shkara totalisht që shkara. Qa qytet? Qytet është qytet i Pelazgëve antik, sepse Epiri është i popullsia Epirit ka qenë Pelazgë, e njëta, njëti fis me Ilirët. Nëse mund të qeni Pelas gëtosh, skilirët gege, njëta gjështë. Dhe duke qenë ka onët që dhe zona aty, ato kanë qenë tëra Pelas gëtë. Sepse ato në antikitet mani në mërin toskë, si që kemi nësot. Pra Pelas gëtë antikët e Epirit që shënë toskë. Tani, si nuk shënë kemi nësot toskët e Epirit, Pelas gëtë, kur në mbakim e mërin toskë? Kote bakim këtë e mërëne? Emri toskë i Pelas gëtë e Epirit, pra jugut Shqipëris, është në fushën historiografike knockout, që do të thotë është si ajo një goditje përfundimtare për të hedhë poshtë çdo pretendim, që është vazhdimësi e epirotëve të vjetër, Pelazgë, jo më Pelazgë, që jo Grekë, kanë qënë shtetë në vete ato në antikitetë, sepse në duhet dim të rëtë shqiptarë në antikitetë kanë qënë disa shtete, shteti Ilirisë, shteti Maqedonisë, shteti Epirit, bra, fiset Ilirë organizoshin për konfederata. Ka unë dhe i ku shkonin? Por ka unë ka që zona protektare, pra zona që është e Jonit. Pase vinte Kasiopia, pase vinte Thesprotia. Pra, Saranda, dera ty, ajo zonë. Ato, janë kufit e lëvizë. Po, sigur se fiset njëta ishën ato, nuk shenë një problem, nuk shenë një ndryshim midis Thesprotve që qëshin qam, në atë kohë, dhe midis ka onëve, pra si që nuk ka pas, historikisha zonë kanë qënë banuar shqiptarët. Kështu që nga kjo pikpamje, dhe kur thonë që është një qytet grek edhe romak, është qisharak. E disa qisharak është, për mua si historiane që e di, më vjen jo me qesh, por është qesharak total, sepse Butrinti del një histori para daljes Romës dhe grekve një histori. Pra, kure ne Dardanidi shkoj për themelu Romën, dhe Roma derën, do me thënë, nëse ne kemi qytetet që fshkojnë 3500 vjetë, Roma nuk ka përveç i lirëve të Italisë jugut. I ka, ato ka,
Se zona më e qytetëruar ka qenë zona e Ilirëve dhe zona e Epirit. Manja Greqa i thon, nuk i thon. Jo, po ka dhe zona e Ilirëve. Le të thonë Manja Greqa. Greka nuk do të thotë grek, se ne do ta ndajmë çik të konceptin grek. Do ta ndajmë nga sepse shiko, Epirot, Ilirë, njëta gjë ka qenë në antikitet. Pavarësisht se ne themi që ai quhet Epirot, po se shqiptarët derivojnë Epirotin e quhetur dhe Maqedon. Gjuha shqipe për shkak të gjuhës epirotike apo gjuhë apo populli shqiptar si Maqedon, pra nuk ka pas koncept. Domethënë shqiptarët janë quhet me disa emra se kanë pas shtrirje shumë të madhe territoriale. Atëherë, edhe kur vim për të thënë, pra ne Dardaniti që ishte një ilir, Dardan, shkoi themeloi Romën dhe qëndroi në Butrin. Pra Butrin ishte qytet 3210 vjet para. Ja thotë që ai u largua nga Troja dhe ndaloi në Butrin. Po, po, u largua nga Troja, ndaloi në Butrin dhe nga Butrin. Nuk erdhi nga Kosova, nga Dardani. Jo, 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 Dardanët e Trojës mendohet sipas antikitetit një fis janë me këto Dardante. Pra, një fis janë sepse nga Dardante këtu kanë shkuar në atë. Nga frigasit e Shqipërisë kanë shkuar në Trojë. Pra janë të lidhur, unë njoh shumë mirë fiset antike si kanë lëvizur. Madje aq mirë njoh sa nuk i njeh njerëz sot, sa i kam ndjekur vetë për kuriozitet. Dhe ç'a ndodh këto kur emigruan për nga Troja, ndaluan Butrin dhe shkuan në Rom, që nga pasardhësit e tij themelon Rom. Nga ky moment iku, nga ky moment gjith, nuk është romak. Një minutë, të gjithë nga ky moment të gjithë e pranojnë që themelusi i Romës erdhi nga Butrinti. Po. Atëherë kur themelusi i Romës erdhi nga Butrinti, siç nga Butrinti romak, kur romakët nuk ekzistonin kur ai ishte si qytet. Ishte pellazhve pa? E jo, para. U mbi vendosën shtresat romake. Jo, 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 ka një gjë. Mos ngatrojmë qytetërimi romak, se ne na pushtoi Roma më pas, ne pas 1000, ne pas 1000 vjetësh, 1200 vjetësh bjem nën sundimin romak dhe aty normal që ka zona arkeologjike romake. Eleni, po, një ndër teoritë është që Butrinti na themeloi Enea. Për para së të hidhej në... Enea e ka gjetur. Enea ka gjetë Butrinti. Ka qënë qytet Butrinti. Madje, madje, aty ka gjetur dhe ata trojan të ti që kishkon për, më për para ti. Andromakën, Elenin... Si kaluan mes për mes Greqisa, mes për mes Elavës, le të themi. Po edhe një tafi se ishin antikitet nuk ishë Greqi në këtë kohë. Nuk ishë dhe Greqia në... Pra nuk kemi në 1200 para Krishtit. Basi Troja, nga kaluan ata erdhën e det, ato kaluan njërë në shkuan në Afrikë. Kaluan në Afrikë, pra kaluan vajtën deri në Afrikë, qëndruan në Afrikë, pas ndërën këtu, nga këtu shkuan në Romë. Dhe ne du të kemi parasysh që dhe grekët antik nuk ekziston në atë kohë, po pusje që banonte në këtë kohë Greqinë janë pelazgë. Nuk e dija, e kam lezuar mira, e lezova keqë, po ti e kishe këtë si teori që fjalla tosk vjen nga shku... E thot Plini, Plini. Jo, jo, po, e thot Plini, jo unë. Unë ka citu të Plinin, e ka sjaru Plini, çdo me thënë tosk. Qa do me thënë? Ishte popli Zotit, nga që ishe Dodona atje. Dhe unë se dija këtë që e kam su për vete. U shkollë, jo, jo, asbej fjallë. Toska, që kuptimi ka fjallë tosk? Kish kuptimin thiosk. Thios i që është popli Zotit. Për të thënë popli Zotit. Dhe sepse ishte Dodona në atë kohë. Dhe tjetër çfar kam, në lidhje me grek, duhet kemi parasysh që greqishtja, homerisht janë gjuhë teknike. Popli ka qenë pellazg atje dhe ilir, dhe unë e kam qarruar edhe një herë tjetër. Dhe kur flasim për pastaj për themelimin pastaj të Greqisë antike, ne fillojmë pastaj që ato fillojnë shekullin e 7. Sepse para shekullit 7-8 ne kemi pellazgët, emigrimet janë pellazgëve, qytetërimet, ndërtimet janë pellazgëve, ato amfiteatrë që quajnë këta shumë Bylisi, është një nga qytetet më të vjetra që ka Shqipëria, edhe që mund të ketë bota. Po amfiteatrat nuk është grek siç thon këta. Amfiteatrat e vjetra janë pellazgëve sepse i kanë ndërtuar dhe pellazgët në Greqi janë të njëjtë ndërtim. Po që këto datojnë atje, për shkakun thon ata në vitet 3000. E njëjti që atje është 3000 këtu tani është grek. E kuptoni se çfar bëhet këtu edhe arkeologët, edhe historian lozin me çështje të tilla. Dhe lozin shumë keq se lozin publikisht, se nuk lozin as fshehurazi. Kur tim daton të njëjtin gjë, që është e njëjta ndërtim. Këtu ma daton 1000 vjet më pas, atje ma çon 1000 vjet më tepër, këtu ka diçka që nuk shkon, sepse ketë njëjtën strukturë, të njëjtin ndërtim. Ne jemi profesionisti, kuptojmë këto gjëra, duket që në stil ndërtimi dhe me pamjet parë që ti e kupton cilës periudhi përket. Dhe ku flasim për Romën, Roma deri në kohën e Cezarit ishte me qerpiç, nuk ishte Roma. Roma ndërtoi pas, do më thënë, Augusti e këtej filloi ndërtimi Romës. S'kishte. Dhe Roma ato pas andaj... Për një ditë, shpreja, ashtu. Dhe pas asaj filloi pas andaj që ai qytetërimi Romës, duke që se ishin pushtuar, normal që do ndërtoshin amfiteatrin Durrës, do ndërtoj në Butrint. Po kjo nuk i bën ato qytete romake, sepse ti ke dhe Bizantin aty. Aty ke dhe kishë Bizantina. Sepse ti ishte pjesë e sistemeve, ta saj kohë ishte i pushtuar. Mirë, kemi të bëjmë me shtresëzime. Po, sigurisht marke në qike. Por themeli i qytetit është i themel pelazg, i autokton. Ka edhe shumë debate që pelazgët nuk janë një popullsi e identifikuar. Po janë pra e piri që e pelazg.
Ne jemi, un po ta them, Epiri thot Plini kur erdhën pellazgët nga për nga zona këtu, në drejtim të Italisë, pra Toskan, thot morën me vete dhe emrin Tosk dhe rritet e tyre. Morën dhe me vete dhe emrin Tosk dhe Toskan amban emrin e Toskëve ton. Pellazgë antik që kanë emigruar. Ti po thua një emigrim i kundër nga Italia në drejtim. Jo, jo, jonëve të tonëve këtu, të Toskëve këtu, nuk ka emigrim nga Italia këtu. Të gjitha emigrimet janë që këtu. Në drejtim greqisë të italisë, as i zvogël vi vetëm nga truhet e Epirit dhe Ilirisë. Sepse ato mendojnë antikitet që Deukalioni apo Noa ka qëndruar në Epir, që bëhet rritja e Maltomorit sipas tyre. Kështu që në këtë prizëm, por kanë të drejtë, di pse? Sepse gjithë burimet historike tregojnë që popullsit kanë lëvizur nga këtu në drejtim të Italisë, drejtim të Azit vogël, drejtim të Greqisë, por edhe vetë grekët, etj. E lashtë pretendojnë një origjinë nga Epiri. Më kupton? Edhe ata vetë dhe dorët ishin një origjinë ilire. Kështu që në një farë mënyrë Epiri dhe Iliria ka qenë nëna për Greqinë e vjetër, dhe për Romën. Dorët atëherë ende janë në një, bijat, po thon bijat i thon nëna s'kam lindur unë ty, nëna i ka lindur ato. Historianët thonë që ishin një popull që erdhi me kuaj nga veri. Po pra, janë iliri, iliria, në zona gegëve janë më shumë. Po. Dhe edhe sot e kësaj dite ata kanë ato të njëjtat zakone huqe peloponezi. Guri pari i Butrintit është vënë përpara së të njëjtë Greqia. Po, po. Ne flasim 1200 ku ka mbaruar lufta e Trojës, që ka shkuar ne atje, i thon 3200 vjet. Lësh të thon këta që qyteti është themeluar, ne duhet marrim gjithë dokumentet mitologjike, historike, gjithçka për qytetin. Dhe pra qkosa e ne ka ndaluar atje dhe e ne daton 3200 vjet, qyteti ka ekzistuar. Do mendoj se qyteti minimumi do të jetë 3500 vjeçar pa frik. Sepse po do të datosh arkën e Nout apo Deukalionit, i bie qyteti 4300 vjet. Po të marrësh templin e Dodonës, ai do të jetë paktën aty ku është bëriti 4300 vjet. Po po shkojmë midis mitologjisë. Jo, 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 janë të datuara këto, jo, janë të datuara. Jo, po them edhe pa të dhënat biblike. Jo, të dhënat biblike janë i marrin arkeologët, shkencëtarët, historianët, mos shikoj se këtu Shqipëri nuk marrin vesh nga historia, ne kemi mangësi të jashtëzakonshme pushën e historisë dhe metodologjisë, sepse shikoj një gjë. Kur thuhet për shembull një e dhënë në Bibël apo një e dhënë, edhe arkeologët shkojnë zbulojnë aty ku jepet, ka qelluar që është e vërtetë. Kështu që në këtë prizëm nuk do të thotë se ato që japin në Bibël janë prralla. Janë ngritur mbi diçka që ekziston, po është ana fetare, është tjetër që pasaj që. Po kur flitet për një qytet, flitet Tiranën që është konkrete. Flitet për këtë qytet, ku ka ekzistuar në këtë vend? Ti kërmon dhe e gjen, atëherë në këtë rast ti merr të dhënën historike të Biblës, ti merr të dhënën historike të mitologjisë. Prandaj ignorantët që duan merren me histori nuk e kuptojnë këtë gjë. Dhe prandaj çdo kush mund të merret me histori, sepse janë mitologjia, feja, Bibla, Kurani. E japin në mënyrë fetare, por bazamentin për diçka e kanë historike. Sepse kur ai i referohet një qyteti, i referohet një dhënë historike. Dhe ti e vërteton atë me burime të tjera. Ende mbetet enigmë Troja. Pra ajo që është zvuluar nga Shliman, a është Troja e vërtet, a së Troja e vërtet? Nga një herë vim në atë që po është Troja. Pasaj, thonë jo, nuk është Troja e vërtet, sepse në bazë të asaj që shkruan Homeri, Troja mund të jetë në Finland vëndë. Shiko, Troja është atje. Nuk ka asnjë lloj teorie. Do të thënë mund të jetë ai vend. Nisë dyshime. Nisë, mund të jetë ai vend ose mund të jetë një vend tjetër. Po Troja është atje përballë ishullit Lesbos, sepse të gjitha burimet antike, historike, të antikiteti që janë burimi primar janë e japin atje. 20 km po është darda 20 më poshtë, 20 më lart është atje. Përballë ishullit të Lesbos, nuk ka vend tjetër për Troja. Atje mbani me Dardanele nga Dardanët etj etj, është historikisht ajo është më sa e vërtetuar, sepse luftrat tregojnë qendrimet në ishull, pra Dardanele vjen nga Dardanët? Nga Dardanët pra ka pasë Dardan që është Trojanët. Dhe frikas. Dardan që janë Dardanët, janë frikasit që ishin nga zona e Durrësit dhe Tiranës sot. Përmendën nga Homeri si Dardan? Të gjithë janë të vërtetuar historikisht të tëra këto që themon. Pra unë kam trajtuar edhe te librat e mi, pra jam me të dhënat primare historike. Ne kemi dhënat, ne kemi vetëm një gjë që nuk merrem me to, nuk i trajtojmë, nuk i marrim seriozisht, i injorojmë, do me historinë tonë injorojmë ne. Bota shpik një prall dhe me atë ngrej një kom. Ne kemi histori pa fund dhe atë i injorojmë. Pse ne jemi këta, apo jemi ata, edhe plus këto vinë të tjerët ne i vjedhin. Ti skuzon, a i doli a i australist, mi emrin albanezi, greku thoshte, ngrin të teorin tërë që shqiptar, është albanezi, po është grek. E kupton që bëjnë ata? Ata dhe kur e kemi mi emrin shqiptar, i thonë është grek. E imaginohet do më thonë të kesh të një mi emrë tjetër ti. Kështu që e kemi është kjo Hila, sepse Hila... jo po sepse grekët nuk janë etnik. Ky është problemi që ne kemi me grekët. Ne jemi etnik, ata janë fe. Ata nuk kanë problem që ti të thuash jam shqiptar.
Po, thëthe, po ti e grek se e ortodox. Dhe ai të bënd direkt grek vetëm e fe. Pra, ata nuk kanë etnie, kanë fe. Dhe ai sa rrin ta kuptoj dot këtë gjë. E di shumë bëri vaki një herë një grek? Po. Tha, Gjergj Kastrioti, tha... Ashtë grek, sa pësish ortodox, si pas tërë. Jo, jo. Po ju me këte e lidhin e diu? Se i thash. Jo, po unë po them për mëndë të tia. Po. Po tha, sepse ka emrin Jorgo. Shikoj, thash, edhe unë mund ta kem emrin Fotis, në greqishti, thash. Po kjo nuk do të... Ishtë emra fetar, ato fetar. Jo, jo, edhe ti, emrin tim në greqishti, thash, e shqipton Fotis, thash, e dritan Fotis. Po. Po kjo nuk më bën grek mua, pëse ti ma thret emrin dritan Fotis. Emra? E njita gjej, thash, edhe me Gjergj Kastriotin. Emra? Ti mund t'i thrasësh Jorgo, i thash. Dikush tjetër, italiani, i thot Gjorgjo, dhe thot është italian. Por emrin a i e kishe Gjergj. A emrat në të kohë kanë që fetarë si pas kishat. Pra nëse ti ishe të kisha serbe, emri ishe shqiptare mba e serbe. Nëse ishe të kisha që quaj greke, ishe shqiptare mba emrin grek. Nëse ti ishe të kisha bulgare, kishe dhe atë prapashtesën bulgarisht. Nëse ti ishe musliman, ti quaj Hasan, Hysen, këtë unë. Pra, ti ishe shqiptar, por ti emrat i kishe si pas fes. Pra ndë fje e ka bërë qamur këtu. Nga unë jam dhe akord besimin Zot, po kujtes shumë të math me fetë. Fetë nuk jam besimin Zot, Zot është i gjithashëm, është i bi fetë, është bi ne, bi çdo gjë. Ndërsa fetë fet janë shumë dogmatike dhe te për agresive në njëherë, edhe në çështjet e tolerancës për fen tjetër, në çështjet e kulturës, edhe ne kemi një nga problemet më dhaj që kena pas histori me këtë gjë. Sepse kjo na ka shpërbër si kom. Sepse ortodoksët na i morën me fe, muslimanët na i mori Turqia me fe. Enana, shiko, nuk jam... Pse ortodoksët e jugut nuk u bën grek për shumë? Sepse jugu mbeti brenda shtetit shqiptar. Ta kishe marrë Greqia... Ja, mirë, jo, edhe jo, ta kishe marrë e kisha asimiluar. Si ortodoksët qam që... Po, po, i ke atje. I ke ta asimiluar. Ose ortodoksët e Maqedonisë... Atje i ke. Të Maqedonisë, po janë bërë, pra, unë po them të aksimilon e jo, e kishë. Jo, me gjitha të, po them, në kohën e pushtimit otomanë... Jo, nuk bëjshin, e ti pse? Nuk e ndruan... Jo, se nuk ishte të nuk u bërë shtete komtare. Ti ke gjuhë që ta imponon të anje, ku kishe në atë kohë gjuhë që ta imponon të anje? Ti në shpi flisë e gjuhë Shqipe. A i të ka imponu gjuhë në të në shpi, në shkollë, që ti të arrosh gjuhë Shqipe. Bëhet luftë madhe kundër gjuhë Shqipe. Dhe që qa gjuhë është gjuhë Shqipe. Nderi madh për shqiptarët që e flasin. Tolerant zero do të kemi për gjithë. Mendoj që është vetëm ajo që na bashkon. Po, jo vetëm ajo që na bashkon, por është një thesar jashtëzakonshëm jo për ne, por për tërë botën. Se është gjuhë e ruajtur mirë, nga që nuk ka qenë gjuhë liturgjisht në prizmin kështu fetar etj, ka një gjuhë e popullit, ka qenë e pa e kultivuar nga antikiteti, si sikur ka qenë një inkubator. E di shumë bëri për shtypjen në Parga dhe në Sivota. Të gjitha ata që i thonë në vetët grek flisin shqip. Po e di pra, dhe arvanit ata shu janë. Jo dhe, kjo s'është gjuha shqipe. I thua që po flet shqip se unë po të kuptoj, po flasim shqip ty. Jo, po ti shqiptar, ti shqiptar e ande nga kudi unë, nga të thotë, të qonë dhe një origina ande nga Azia. Nësa ne jemi thotë kudi unë, që qaj nga të rojë, nuk e di. Por du të them se këta ua kanë bërë që këta të mos kenë lidi shpirtërore me ne. Jo, ata më thanë gjithë që e kemi mësuar se na duhej për të punuar me shqiptarët. E kush grekët të mësojnë? Dhe grekët mësojnë, a grekët i brenda muajit i mësojnë ata. Njëri më bërë përshtypje se kishte edhe... E flasin gjuhën ata akoma. Po, e flasin akoma. Ardhe arvanitët e flasin. Po, e disa më bërë përshtypje? Kishin filluar e flisin dhe moshat e reja. Kjo është shumë e mirë, dhe moshat e reja më bërë shumë kurios tani. 20 vjetët e para, nga 90 dhe 20 vjetët në kishë me turp të aflisnin. Tani ka fillu të aflisnin. Dhe kishë edhe një loj represioni nga nga Greqisë. Të shiu në pa që moshat e reja kishën filluar, nuk e kishën problem. Nuk thonin që jemi shqiptarë. A më le mos thonë që janë shqiptarë ata, vetëm të sënë gjurë shqipe. Se kanë gjune e tyre të parve. Ka që karënci? Po, më sënë gjurë, le thonë që adonë atë qanësri dhe kamë, në nesë po kërkojnë të... Njëri për e tyre, Sfirua, kishte grafikun e gjamisë të Pargës. Edhe më tha, aje kishte lokani mu të gjamia. Ja, këtu ka qënë gjamia. Tha, ka nesë, ku kanë qënë tre repet. Ka qënë edhe gjamia të cilin e kishin prishur grekrit. Por, e vërteta është që, do me thënë, aty të gjithë kishin filluar e flisin Shqip. Ose më sakë nuk kishin më ndroje që ta flisin Shqip. Ku në Parg? Edhe në Sivota. Edhe si, po sa mi shumë. Po, është normal se dhe ortodoksët janë shqiptarë, edhe Shqip kanë folur. Po, si ortodoksët e Maqedonisë. Gjua e tyre është artificiale, dhe duke që janë artificiale, shumë e vështirë për të folur nga popli. Dhe popli ka më mirë të flasin gjuhën Shqipe, sepse është gjuhë shumë e letë për të folur, sa një gjuhë se e shkon së sarën të flasin ata dhe me të përtitur. Me letë mua nuk më duke të Shqipe, e? Jo, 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 e ka të nënës e këtë letë. A kërë e artificiale është me të përtitur. Do me thënë, Shqipen, unë kam vënë redë diqka, me anë që kam përtitur. Ajo mund të përtitur, uaj, po jo për neve që jemi Shqiptarë. Po,
Në qoftë se bile unë ju them shumë shqiptarëve që janë të martuar me thuaja. Po, të mësoj shqiptarë. Ose shqiptare. Më dhe sepse Shqipja kërkon një lloj impostimi fonetik që ti o e fiton fëmijë ose nuk e fiton dot më. Po. Un kam parë për shembull italiane që kishin ndritur me nga 40 vjet në Shqipëri. Kuptoheshin më një herë që ishin italianë. Të huaja. Sepse pavarësisht se flisin shqip, por shqipja atyre duke qenë se ishte mësuar që fëmijë ishte me aksent italian. Gjë që na bën neve shqiptarëve të flasim më një herë gjuhët e huaja. Ne, ne pasar... i flasim, po dhe i flasim shumë mirë. Dhe i flasim shumë mirë. Po. Për shembull, neve në qoftë se na lë 2 vjet në një territor, neve nuk kuptohemi, a jemi vandali apo jemi të vajtur. Dhe është një gjë. Dhe kjo ndoshta e bën atë që shqiptarë duke qenë se mësuan shumë kollaj greqishtën, duke qenë se mësuan shumë kollaj dhe pastër italishtën, filluan i konsideronin grekët dhe italianët. Pashtu është. Një ndër arsyet, ose serbët. Një nga, mendoj unë që prindrit, duhet i mësojnë shqip, se po mësojnë shqip, mje ka shumë të letë për të mësojnë çdo gjë tjetër pastaj. Sepse kemi shumë të vështirë atë që the. Po, jam, është impostimi jonë fonetik. Po, ne, ti po e more që fëmijëria, ato e ka shumë të letë pastaj. Po, imagjino, kush kom mund ta thotë fjalën zhguav? ZG. Ose edhe për shkakun në gjuhën gjermane që përdorin shumë shën. Ne oh. kemi të tonon, ran, që ne kemi të fortë, kemi tonon. Dhe prandaj të flasim gjermanisht po. Fortë, but, e flasim shkëlqyer. Edhe kjo është është merit e gjuhës tonë fatikisht. E vërtetë. Gjithsesi, duke u kthyer te jugu i Shqipërisë, secili e cila është një zonë shumë e kontestuar. Një miku im më thoshte, ore, pse frustrohemi ne? Jo, jo, nuk është kontestuar politikisht nga shteti që u krijua në Greqi, shekullin e 19. Okay. Para Greqia nuk ekzistonte si shtet, nuk kishte si ta kontestonte, Elena, se nuk kishte kufi dhe shqiptarët jetonin deri në Peloponez. Okay, pra, e kontestuar është. Po, jo, e kontestuar kot politikisht, po jo, jo etnikisht. Shkencërisht është tjetër punë. Politikisht është e kontestuar. Po, e politikisht mund të kontestoj tër Shqipërinë? Kjo është... Pra, ti e di se si... Unë këtu doja të di një. Që neve nuk kemi pse frustrohemi. Ja. Fare mirë, a i leti thot Shqipërisë e jugut e piri veriut. Po e pirë ka qënë ajo, e pirë është pra, e zonë. Po, unë nuk e kam problem të athem e pirë, po e piri nuk është i Greqisë. Një minut, këtë kam thënë edhe unë. E piri nuk është i Greqisë. Po. Po Greke nuk e thonë kur e piri jugut për veriu në tyre, thonë e piri, thonë, se që unë bandë të thonë e piri jugut. Sepse po thonë e piri jugut, do dalin me një henër apo dalë, po mirë, po e piri veriut, po pse është e piri jugut e superior ndaj e piri të veriut? Po si kur e piri veriut është ai që zotron e piri në jugut? Se pasaj këtu hymë në konte, në përplasje, e? Shiko, dhe... e piri ka qënë, dhe, deri, do më thënë, deri vona shka qënë gjithë Greqia me popullsi shqiptare. Por këtu ka ndodhë një nga të rrezë, se popullsit shqiptare ortodokse, të rritit grek, regjistroheshin feja greke, dhe këtu që është grekaj. Popullsia muslimane, feja turke, dhe ky konsideroi turk, dhe nuk konsideroi si pas etnisë shqiptare. Kjo ka qenë dëmi që është bërë Shqipërisë. Dhe kur erdhën kurtus protektoratit, ti fes greke, shqiptar, mësoj greqisht, ti fes turke, qushe turk, mësoj turqisht, dhe pse ti ishe shqiptar? Edhe represioni. Kjo e shkatroi Shqipërinë. Edhe represioni ka qenë shumë. Kash, dhe po kriju mi bazën e këtyre kriju shtetet ato dhe i morën i asimiluan me ato gjuhët e fes pastaj. Kështu ne asimiluan shqiptarët. Ne kemi mendoj popullsia e Nishit, të Sanxhakut, të cilët janë të fesë muslimane, por që të çuditërisht thonë nuk... Je, por janë, themi, ato preferojnë të quajnë ata boshnjak slav, vetëm mos quajnë shqiptar. Pra, do më thënë, lufta ndaj ekzistencës kombit dhe të gjuhë shqipe është jashtë zakonshme. Dhe qa gjuhë e kanë shqiptarët, do të ishte një favor për të tërë këtë fëqinjë tanë, që sepse duke që një gjuhë e vjetërit parave të tyre, është shumë interesante dhe për ata. Është problem. Po se kuptojnë, sepse, shiko, është mos toleranca, do më thënë që. U krijuan shtetet, u bë një luftë e madhe në Ballkan, prizmin e urrejtjes nacionalizmit, edhe ne shqiptarët bëjmë një luftë mbrojtëse, do më shpesh thonë mua, jo Greqia, jo... Po jo më unë thjesht du të gjej urat lidhse që janë midis Shqipërisë dhe Greqisë nga pikpamja e popullsisë, të cilat e lidhin një popull. Pra nuk përjashtohet ai kur vjen me mbiemrin Hila që ndej, dhe ti je mbiemrin Hila këtu. Dhe ai është shqiptar, dhe ti je shqiptar. Kemë unë grek. Jo, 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 po jo janë regjistrë. Jo, se ka dal një thënie famshme, ti je grek shqip folës. Shiko, një sekond, regjistrin osmanë është përcaktuar që është shqiptar. Është vetek. Nuk ka asnjë shans. Si është përcaktuar? Është shqiptar. Ka regjistrimin parë popullsisë Greqisë për fakt të madh të disa taksa, unë si kam publikuar ato dhe publikoj, është shkruar lart shqiptar. Shaf. Ke dokumentin? Kam të gjitha dokumentet. Nga regjistrata osman. Komplet popullsisë Greqisë emër për emër. Kështu që un flas me siguri për atë që them. Po pra, jo se pati një përplasje të madhe për çështjen e
regjistrimit të popullsisë përpara sa kohësh, lidhur me një emision dokumentar. Jo, më Greqia thotë kështu, duke qenë se s'kan etnia, aty po e ortodokse, deklaron thotë e grek, s'ka problem. Pra kështu në këtë formë asimilon tërë botën. Jo ortodokse apo? Jo, më ne jam, domethënë vim nga trashëgimi ortodokse që kanë ndërtuar kishat ortodokse, po jemi të përzierë me musliman me s'kemi domethënë një problem kështu. Është qartë. Jo, jo, nuk... edhe unë nga mbiemri dukem herë si katolik, herë ortodokse. Po pra, nuk kemi. Në fakt janë bekasi. Kat kristian kanë qenë gjithë, pastaj kanë qenë kriptokristian, mbanin dy emra. Gjyshin për shumë mbanin dy emra. Një si baro. Sidomos kur ju vdisin fëmijët. Po, një baro. Të... Sepse këto vinin për shumë trashëgimi ortodoks, kishin ndërtuar kishte një bajram, për shkakun kur ishte pse sepse këto e donin për arsye po pra. Po pra, pra e marrin për arsye që të mbanin tokat për mos pagu taksa. Kan pasur edhe këto hallet e tyre në atë kohë. Kështu që repse, nuk ka qenë lehtë për të mbijetuar. Do t'i kthehem pa edhe pak butrinit me qenë se jemi në minutat e fundit të emisionit. Lëra, ka pasur një kalim të butrintit sa në një administrim në tjetrin, grekët e kanë pasur në një farë kohë butrintin? Asnjëherë. Asnjëherë. Kur? Elenët që... Asnjëherë, kur? Asnjëherë. Dhe kjo është me bukur e kësaj, se grekët asnjëherë se kanë pasur administrim dhe që kanë qytet grek. Edhe atje ka ca mashtrime, dhe shtetë shqiptar nuk të lejoja ato mashtrimet atje. Sepse, edhe teatri i Bylisit, edhe teatri atje, nuk janë greke, janë pelazgjike, sepse këto kanë ekzistuar në gjitha zonat pelazgjike. Këto automatikisht dhe adënon të në bëjnë grekedi, gjitha adënon të shqiptarve në regjistër, në kudo që i bëjnë ata në Zvicër, kudo në botë, kategorizohen si greke, sepse janë pelazgjike. Dhe i lidhim antikitetin grek, dhe prandaj na del adënon e pelazgjike. Grekët pretendojnë prej ardhje pelazgjike? Po flasin për antikitetin, po, njëtën prej ardhje këshim e ne. Edhe këtat modernë, e vetëmia prej ardhje që mund të studiohet se çfarë është, është ajo e marrës popullsisë nga Azia në 1923-shin. Dhe 1923-shin atë popullsia ka qenë në mënyrë absolute shqiptare, minoritet mund të ketë pas vle, dhe minoritet tjetër ka qenë hebre. Këto gjithë regjistrë Osmanu. Kisha shumë hebre telanim, dhe vle në Beoti dhe në pushën e Thesalis, ndërsa hebre gjejnë në Mistriat Peleponezit dhe hebre në Beoti se i kam parun dhe në Egrobos quhet një vend atë që ka pasur shumë, që ka qenë zona më lartë në Selanik. Dhe minoritet grek nuk ekziston në regjistrin osman, thotë që ky është grek minoritet, s'ka. Këto janë popullsit që janë. Ata i quni në Rom me një emër, të gjithë ortodoks kristian, kupton? Dhe këta thon kristian ortodoks e Ballkanit që është me emrin Rom. Dhe këta thon Rom është grek. Por Roma i quante me shqiptar, me serb, me këtë dilda përpara, pra i quante nga pikpamja e fes. Dhe këta marrin një emër fetar, thotë ajo un jam, sa i ska emër kombëtar, kupton? Atë merr ai dhe kapet pas asaj dhe manipulon gjithë historinë. Mi po me këto emra ato na kanë Ne kanë zhvat gjithë historinë. Pra Butrinti as ka qenë pushtuar në një nga Greqia. Më thoni kur është pushtuar Butrinti nga Greqia në antikitet? Jo, duke qenë se grekët shkonin gjithmonë në qytetet bregjetare. Kur asnjëherë, Epiri kur nuk është pushtuar nga askush në antikitet? Jo, nuk u pushtua. Epiri ka pushtuar gjithë dynjana, po Epiri ka qenë në ato vende të vogla dhe kanë qenë shumë të fuqishëm sa ty doli Aleksandri nga nëna. Doli Aleksandri Molos, doli Epiro, po kanë qenë deri në Shkumbin. Po, mirë, po pra, në prizmin, në prizmin e madhështisë të tyre territor që madhështia e figurave qendrori e bën territorin shumë të vogël po ta krahasosh me figurat qendrori flas në këtë prizëm. Dhe Epiri s'ka qenë kurrë i pushtuar nga Greqia, atëherë siç që nga Epiri grek kur s'ka qenë pushtuar, as pushtuar nga Greqia. Pra këto janë prallat e historiografisë. E ka pushtu vetëm Rom, këtu po. E ka pushtu Bizanti, po. E pushtoj Osmanët, po. Pra nëse do marim dhe Bizant në Butrinti, do të shikojmë si një trashëgimi të Romakëve. Epiri, kur ra, me rënjën e Piros, ra Epiri, si fuqi rajonale, le të thejmë. 167-ën, bërë marveshje ato. Epir, Iliri, Macedoni, pra fise të tëra shqiptare për luftu kundra Romës aty ratë. Që ishte Genti, në atë kohë, në atë marveshje ranë, 167-ën, para Erson. Atëherë ra fuqia e Epirit. Ra, po shkëndroja hirin e Epirit tek edhe sot. Roma, Epiri ka qenë kaq i populluar dhe i qytetruar, po është djep i mori qytetërimit evropian Epiri dhe Iliri. Një fakt që më ka bërë kushtim. Dhe hirin e Antigones që do gjen ata e ke sot po të shkosh në përtjekulla poshtë e ke e kam parë me sytë mi edhe sot pas 2200 vjetësh aty e ke. Është interesante sepse më ka bërë përshtypje që perandorët e Romës deri vonë nuk po them për perandorët i lirë që e njifnin, por prodhimet, pra djathin, mishin, e merin nga Epiri, që atëhera.
Edhe ata mbajnë edhe sot për djathin, dhe i djathi pastaj i quhet grek atyre, çdo gjë që. Po, i kanë futur djathin. Ata quhen edhe këto tona të veri, jo ma Dodonës e quhen ata. Ai është djathi i jon prej Epiritës. Po pra, i Epirit. Patentën e marrin tjerët. Ne shqiptarët jemi qoshinar. Po ne na morën me rakin, na morën me. Ore të gjitha kanë për të marrë, më dëgjoj mua. Edhe fustanellën na e morën. Po gjitha, sepse ti s'ke, prandaj duhet të kesh një shtet me këmbë tokë. Duhet të kesh një kryeministër me këmbë tokë, një president që njeh historinë e vendit vet, një president që njeh shtetin e vet. Ne i vëm tralala ky, tralala ai, kështu kena bërë historikisht, sepse kjo është ajo që na ka penalizuar neve, se ne kurrë nuk kemi ditë vëm figura patriotike të njohura, titura që din historinë e vendit tyre në kryet shtetit. Ne vëm çam intereson mua për momentin, dritani, hajde këtu se do të bëjmë president dritan. Dhe ti vetëm kur ta dëgjosh në televizor dritan që je bër president. Zona Kosaqi, ju falenderoj që ishte sonë me mua. Kënaqësi dritan, si gjithmonë që të flasim bashkë. Dokumentat do t'i zbulojmë këtu. Patjetër, patjetër, kur të bëhet botimi me kënaqësi. Okej, okay. Të falenderoj që ishte. Edhe unë falenderoj më shumë. Faleminderit dhe juve që na ndoqët. Natën e mirë.